Në ditarin e orës 9, ndër të tjera ju ftoj të ndiqni. Gra dhe fëmijë shqiptar në alhol kërkojnë ndihmën e shtetit shqiptar për të dalë nga kampi. Grupi A2 CNN, Julian Kasapi dhe Endrit Muftari arrin të gjejnë një grup shqiptarësh që jetojnë prej muajsh mes vjetra e mira robërve të luftës në Siri. Inspektorati Kombëtar për Mbrojtjen e Territorit ka shembur objektet që preken nga projekti për zgjerimin e Unazës së Re. Banorët kundërshtuan aksionin e IKMT-s dhe në Unazën e Re nuk munguan përplasjet me policinë. Kryeprokurori i ri do të emërohet brenda 30 ditëve, garanton kreu i Këshillit të Lartë të Prokurorisë Genti Ibrahimi. Sipas tij, edhe nëse kuvendi nuk do të arrijë të votojë me konsensus një nga kandidatët që do të dërgohen nga KLP, ky institucion ka mekanizmin zhbllokues për ta përfunduar këtë proces. Zonja dhe zotrinj, ju përshëndes, mirë se vini në ditarin e orës 9 këtu në A2 CNN, ku mes të tjera zhvillimeve më të rëndësishme të ditës veçojmë. Me ndërhyrjen e Emmanuel Macron, dy presidentët Hashim Thaçi dhe Aleksandar Vučić janë takuar së bashku në Francë. Thaçi konfirmon qëndrimin e Kosovës për rimin e dialogut. Vučić i kushtozon bisedimet me heqjen e taksës 100%. Ndasit në qëndrimet e politikës për projektin e mini Schengenit Ballkanik, opozita në kuvend i cilëson të papranueshme qëndrimet e Ramës për Kosovën, ndërsa socialistët hedhin poshtë çdo alibi për Shqipëri të madhe apo rilindje të ish Jugosllavisë. Gjendje alarmante në Venecia, pjesë të qytetit u përmbytë ndërsa niveli ujit arriti vlerën më të lartë në 50 vjet, 1.87 metra. Autoritetet lokale kanë vendosur të mbyllin për 2 ditë çerdhet dhe kopshtet në qendrën historike të Venecias. Ekipi kombëtar vijon përgatitjet për përballjen me Andorrën e të dielën me Francën për hyjsen me mollën. Konkurenca do ta çojë përpara ekipin kombëtar. Prurja më e re Kamberi flet se pse zgjodhi ekipin kuqezi. Sa vjeç je? 10. 10 vjeç? Pa. Sa vite ke këtu? Sa vite 7 muaj. 7 muaj ke që ka ardhur këtu? Që ka ardhur Siri? Në Siri? Që kur ka ardhur në Siri? Sa vjeç ke qenë? Se di. Se mban mend? Kush të solli këtu? 7 vjet ka që ka ardhur, llogaritë vet sa i bie. Llogaritë sa i bie, 7 vjet ka që ka ardhur këtu. Kush të solli? Babi im kush? Babi? Ku është babi? Nuk e di. A2 CNN ishte në zemër të kampit të alholit në Siri, ku mes mira, fëmijëve dhe grave arriti të shquaj, të takoj dhe të bisedoj me shqiptarët. Të keq ushqyer, të paveshur, të palar, me një memorje pothuajse të fshirë, por me buzëqeshje shprese, ata treguan se si mbijetojnë atë vend dhe kërkojnë që e ardhmja e tyre të mos mbese burgosur brenda rrethimit të atij kampi. Le të ndjekim dëshmitë e marra nga gazetari Jul Kasapi dhe operatori Endrit Muftari brenda kampit. No Albanians. They went to the deport a long time ago. Fytyrat e fëmijëve mes pluhurit dhe mbeturinave të shoqërojnë kudo në kampin alhol. Përreth tyre gra dhe vajza që bartin ushqimet e paketuara dhe tentojnë të pastrojnë mes çadrave. Janë më mira në alhol. For 10 minutes? 10 minutes. Don't step in the water. Don't step in the water. لا بعد ما هي سجلت على اسمي الله اكبر لا سجلت على اسمي. Jemi në brendësi të kampit alhol, të paktën nga komunikimi që kemi pasur me disa nga gratë, ata nuk njohin asnjë shqiptar i cili jeton këtu, madje sipas tyre ata janë
në një zonë teje të radikalizuar, tek e cila të paktën sigurisë fizike ne nuk mund të shkojmë të shoqëruar pasi është një zonë tepër radikalizuar, madje dhe aty javën e kaluar ka ndodhur të paktën 10 vrasje. Deri më tani ne po pyesim të gjithë personat që janë këtu nëse ata njohin shqiptar, por ende nuk kemi takuar një shqiptar. Know any Albanian? Albania? No. Know any Albanian? Albania? No? Albania? No Syrian or Iraq? No, Më shumë se një kamp është një burg gjigant ku familjarët e ushtarëve të ISIS të kapur rob janë të izoluar dhe të detyruar të jetojnë në çadra. Kushtet e jetesës janë të shnjërzore. Rreziku është konstant dhe kurdët që ruajnë kampin e dinë se shumë prej grave që jetojnë aty kanë qenë të trajnuara për të luftuar. Ushqimi dhe veshjet shpërndahen nga forcat kurde, ndërsa uji i pijshëm mbahet në depozita plastike. Qindra fëmijë ende në rrugëve të kampit, të uritur, të zbathur, disa punojnë për të shpërndarë ushqim e veshje. A ka shqiptar këtu? A ka shqiptar? Për të gjetur gratë dhe fëmijët shqiptar, grupi të xhirimit të A2CNN ju deshte endej për disa orë. نحن نروح هكذا. Can she show us? For the safety. Siguria fizike ka bërë një përjashtim, pra administrata ka bërë një përjashtim për ne duke na shoqëruar të paktën për një pjesë ku mendohet se ka gra shqiptare së bashku me fëmijët e tyre. Të paktën deri tani nga çfarë kemi komunikuar me gratë të cilat ndodhen këtu, që jetojnë këtu pranë këtë kamp, na kanë thënë se ata janë bërë gati për deportim. Ende nuk dihet nëse do të deportohen në një kamp tjetër apo nëse autoritetet shqiptare kanë bërë diçka për ta. Albani? Asnjë përgjigje në shqip, në këtë kamp gjigant në kufi me Irakun. Ka shqiptar? Pas 3 orësh kërkim përgjatë kampit, dëgjohen zëra shqip. Albania? Shqiptar? Unë jam shqiptar. Kam ardhur nga Shqipëria. Për t'ju pyetur ju. She's Albanian. أنت ألبانيا؟ Yeah. كوسوفا؟ Jo, ألبانيا. Janë disa motra të atje. mund të shkojmë atje. Thuaj motrave dhe vim ne, po ju presim tu. Pyeti motrat. Kam ardhur nga Shqipëria për ty, se si t'ju ndihmojmë ju. Mund të viun. Mund të vi me kamerën? Janë gratë dhe vajzat shqiptare që kanë mbetur të izoluara në kamp. Përgjigjet janë të shkurtra.
jetojnë në mjerim prej muajsh me shpresën se dikush do të viti nxjerrë jashtë. Gra dhe fëmijë të mbetur në mëshirë të fatit që kanë parë tmerret e luftës në pritje që dikush t'i tërheq nga rruga që vite më parë morën drejt Sirisë, të gënjur nga propaganda ekstremiste për krijimin e kalifatit. Jam shqiptar. Jam shqiptar. Kam ardhur nga Shqipëria. Kam ardhur nga Shqipëria. Në zori ju kam gjatë. Albania? Jo. Shqiptar të këtu. Kul Albania? Ti të në mbet merak. Mentije Dumani. Mentije. Fshati Bellav, Rin Tiran. Rin Tiran. Pa. Sa familje shqiptare jeni këtu? Sa familje me imi ja gjera. Sa familje imi? Këto? Paka shumë. Sa familje jeni? Më pak se 20 familje. Më pak se 20, thot. Më pak se 20. Në total sa mund të jeni? Po. Çfarë seksioni është ky? Çfarë seksioni ndodheni këtu? Domethënë kur rini, kë keni afër? Këto imi shqiptar, turkimi, dë që thanë mi atine, dhe kimi. Si janë kushtet? Kushtet i kimi të mira. Të mira i kimi kushtet. Me të granë me të mirë, me të pi me të mirë, me vesh mbathje sa të duesh, nuk vujnë për asë një cent. Për kur gjë nuk vujnë. Çfarë kërkoni nga shteti? Ne tani kërkojmë ka shteti, se shteti që një vit që vim këtu, e ne I bëjmë lutje shtetit, e imi të nevriskosme, e imi të mërzitme, nuk na ka vo vesh shteti. Nuk ka ardhur më u interesu. As fare. Na kanë bajt me rena, na kanë bajt me gënjeshtra, së do marim ne, ranga dishmëri me fëmijë gjithë gratë, ose dhe na marin, e mërzitit madhe kemi pas, se du në kthehemi në vendin tonë. Du në kthehemi në vendin tonë, se për kushte, për të granëme, për time, për veshmbathje, ma mirë prishët. Po me kushtet higjienike, ujin, kësia... Jashtë ma se mirë. Pa lek, falas buka, falas ujt, gjdo gjë. A flasin djemë të shqip? Një në muj, si shtet, në ndimon me gjdo lloj ushtimi. A i marun ata ushqimet të shtia atje, jo te? Sutë të si shkimi atje për ushqimet. Kade? Prita. Kade? Me gjithë ushqimet, pa lek, falas, shpim plotë kemi, me ilaçe, me gjdo gjë që I takon një familjari. Kërkesa kryesore për shtetin shqiptar. Kërkesa kryesore, me nanën, për muna linin bas dëre, fëllën e muna ven veshën, kom qef të fëllim, e të ne vlerësani përgjigjet tona, që duhem, ne. Sa ma para, shtetit I bëjmë thirjet na merë për këto, jo se imi të vujtun, për du në kthehemi në vendin tonë, sa ma shpejt. Sa ma shpejt, me gjithë fëmijë, do të kthehemi në vendin tonë. Emrin është Dia, Baleu. Nga jeni? Nga Librardi. Atëherë, çfarë mund të na thoni për këtë? Ose cili Po të na merrni, Allah është problem, po të na morë, s'ka problem. Kaq themi, inshallah na merri për këto se na thon rrimë këto. si janë kushtet? Si janë kushtet? Një, si që shifni. Një, ftofët, me një, qak me një. Gjithë të ashtjera, gjithë rujto. Po na mort, mirë. Po s'na mort, problem s'ka. Inshallah na merri se një, ti shef kushtet vetë një. Vuj kam pru, po kam se s'kam pru. Ama kur shkoj marrim ushqimet atje, ujto na vjen shpirti. Shkoj marrim gazin, do rrim 2-3 orë gaz atje, ale s'marrim fare. 3 ditë kam qovur kë gazin, s'kam marr gaz. Fare. Keni kontakte me familjen tuaj? Jo, s'kam kontakt fare, unë në burrë nuk e di fare se ka është. Si quhet burri juaj? Ali, Ballu. Pleqi me ke bia jashtë po. Ali Ballu. Nga Drusu, Ali Brat. A ti je shqiptar? Të gotë shqiptar? Ja treja ka shqiptar, më të një ditë nata I bali morëm. Qau shqiptar. Keni ardhur? Mos i gjë. Se s'na lejojnë mo duhet me ikë, vetëm një flas dikush tjetër. Rini me kurrizju. Ja, ashtu siç janë, Julis. Ja, ashtu siç janë. Ashtu siç janë. Me kurriz, vetëm bëni një apel se s'na lejojnë mo duhet me ikë. Brundilda Koçollari, Nga jeni? nga Tirana. Ju lutem, sa vite keni që keni mbritur këtu dhe cili është apeli juaj për shtetin shqiptar? Këtu kam rreth 6 vite që kam ardhur bashkë me fëmijët e mi, edhe shkollimi këtu mungon. Imagjinoni tani po vjen darka, është shumë ftohtë nëpër çadra. Cili është apeli që I bëni shtetit? Ne tani po duam të kthehemi. Në qoftë se ato duan të na kthejnë, le të na kthejnë, në qoftë se jo,
Revajet. Si e keni emrin? Revajet, Shaini. Nga jeni? Nga Maqedonia. Ju jeni nga Maqedonia. Sa vite keni që keni mbritur? Afër 6 vite. 6 vite? Po. Sa fëmijë keni? 4. Atëherë ju jeni paktën komuniteti shqiptar i Maqedonisë. A keni edhe ju një apel për shtetin atje? Si tjetë mund me na marrë, se këto kushtet i shifin vetë na për televizore, çfarë incizojnë dhe çfarë nuk incizojnë. Si të mund me na marrë, se sri të dimri të shftat. A është rrezik jetesa këtu? Po, është rrezik. Rrezik është për çdo send. E shifni vetë ju. Atëherë dini gjë për familjen tuaj, për burrin tuaj, keni informacion? Jo, s'dim gjë. S'ka me marrë informata, tu ndit më renda këtu në përshadra, s'kemi gjë. Nuk dini gjë? Jo. Faleminderit. Amenez son père. Pas ici. Dalja nga alhol është e shpejt. Ushtarët kurdë nxitojnë të dalin para perëndimit të diellit. Kampi mbetet një vend i rrezikshëm dhe pjesa më radikale, thon kurdët, është pikërisht vendi ku jetojnë gratë e mbërritura jashtë Sirisë, aty ku mbeten edhe ato shqiptare. Gjetëm shqiptarët. Për adyesjen nga kampi Al-Hol Siri, Jul Kasapi. Në 2net transmetim për shqiptarët në Siri kemi kërkuar praninë në studio të zyrtarëve të Ministrisë së Brendshme apo të asaj të jashtme, por ata kanë refuzuar të shprehen. Gjithsesi mbrëm, vetëm pak përpara transmetimit, Ministria e Jashtme dërgoi një deklarat për A2CNN mbi atë që quan roli diplomacisë në lidhje me riadecimin e shqiptarëve në kampet e Sirisë. Nuk ka informacion mbi veprimtari konkrete, por Ministria flet për një angazhim me partnerët që nga pranvera e këtij viti për të bërë të mundur procesin e riadecimit të shtetasve shqiptar. Bëhet fjalë kryesisht për gra dhe fëmijë që pas mundjes ushtarakisht të shtetit islamik u gjendën të strehuar në Al-Hol. Në njoftim thuhet se strukturat e shërbimit të jashtëm janë angazhuar në këtë proces nëpërmjet mbledhjes informacioneve për praninë dhe identifikimin e tyre nga vende partnere dhe organizme që operojnë në terren. Ndryshimet drastike në fush betejën siriane të muajit tetor, si vendimi i presidentit Donald Trump për të rreqjen e trupave amerikane nga Siria, marrëveshja turko-amerikane e 17 tetorit, si dhe marrëveshja Erdogan-Putin e 22 tetorit, e komplikuan ndjeshëm ndërmarrjen e veprimeve për riadecimin e shtetasve shqiptar në zonat e konfliktit në Siri, thot Ministria e Punëve të Jashtme. Por si mund të lirohet një person nga kampi Al-Hol? Jul Kasapi, ndër të tjera, gjatë qëndrimit të tij atje, pyeti edhe administruesit e kampit, që thonë se Ministria e Punëve të Jashtme nuk e ka të vështirë të riadecojë shtetasit e tyre nga kampi. Në kamp bëhet një punë e madhe për të menaxhuar të gjithë pjesët e tij në bashkëpunim me organizatat ndërkombëtare dhe ato jo qeveritare. Në pjesën e ish luftëtarëve të huaj ndodhen 10.000 persona aktualisht. Do të ishte shumë mirë nëse shtetet nga të cilat ata kanë prejardhjen të bënin riadecimin e tyre, pasi mund të themi që kjo pjesë e kampit Al-Hol është tejmase radikalizuar dhe ne kemi shumë të vështirë rehabilitimin total të tyre, pasi kemi bërë çdo gjë deri më tani. Në pjesën e ndërkombëtarëve ndodhen njerëz nga 48 shtete të ndryshme. Çdo shtet është i mirëpritur që të marrë dhe të riadecojë shtetasit e vet. Për ne do të lehtësojë shumë puna këtu nëse çdo vend do të tërhiqte të paktën nga 100 shtetas secili. Nëse kjo do të ndodhte, do të lehtësonte shumë punën tonë dhe mbi të gjitha do të kryente rehabilitimin e këtyre individëve. Në pjesën që ne i quajmë ndërkombëtare, janë vendosur individ nga këto 48 shtete që përmendëm. Nëse ndonjë nga këto shtete do të kërkonte të tërhiqte shtetasit e tyre, do të duhej që Ministria e Punëve të Jashtme të një vendi të kontaktojë me administruesit e kampit dhe të koordinoheshin me ta për të riadecuar këdo. Ermir Gjinishi, Lira Gjoni, Serbeza Xhiaj nga Kosova, Adrian Shtuni nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe kolegu Blendi Salaj ishin të ftuarit e Eler Tyzerit në transmetimin e mbrëmshëm në A2CNN.
Dëshmi të forta, argumenta dhe përjetime lidhur me faktin e shqiptarëve në Shqipëri prej kunasollën pamje dhe dëshmi tronditse nga Julka Sapi dhe Endrit Miftari. A2CNN ishte në zemër të kampit të Alholit, ku mes mira fëmijëve dhe grave arriti të shquaj, të takoj, bisedoj me shqiptarët. Dhe në një reportazh të zgjeruar, ata treguan se si po mbijetojnë në atë vend. Jam shqiptar. Kush të solli? Babi im kush? Babi? Ku është babi? Nuk e di. Albania. Problem s'ka. Inshallah na merren se një aty është kur të vetë një. A më thonë për? Pa, ici. Do të kërkonim edhe detaje tjera për sa i përket asaj që ti ke përjetuar atje së bashku me kolegun Endrit Miftari. Pas gati 3 orësh kërkimesh, ishte një vajzë e vogël e cila foli shqip. Ajo tha po në gjuhën shqipe, unë jam shqiptare, madje na çoi dhe deri tek pjesa ku ajo ishte së bashku me familjen e saj. Do t'ishte shumë mirë nëse shtetet nga të cilat ata kanë prejardhjen të bënin riadhesimin e tyre, pasi mund të themi që kjo pjesë e kampit Alhol është tej mase radikalizuar. 40 ton arë cilat i posedojnë, pra kanë dhe financa, kështu që kanë mundësi për të riorganizuar. Ç'na na intereson kjo pjesë, sepse po flas për një territor ku mbeturinat e ISIS-it akoma vazhdojnë dhe punojnë. Realisht, përse do të prisim ne lejene që të bënte rastin Alvinit publik derisa të shkundeshim, dhe pse do të shkonte aty CNN-i në Siri për të parë, për të gjetur, për të na vërtetuar njerëz ku janë pamjet ku janë dhe shqiptarët 5 orë brenda kampit ju deshën një gazetare dhe një reporteri për të gjetur aty të paktën rreth rrotullin, ajo tha 20 familje, po ndoshta janë edhe më shumë. Prandaj ju përgëzoj në mënyrë të jashtëzakonshme sepse ju keni bërë rolin e raporterit luftës. Aty është realisht luftë në një kamp i cili është i ndërtuar për të mbajtur 1/7 e atij numri. Duhet që të lëshohen dokumentacionet nga autoritetet tona në aspektin autoritetit shqiptare. Në krahun tjetër në Kosovë është bërë një përpjekje mirë pa kohë më parë. Keni patur mundësi të kontaktoni me persona të kthyer nga atje? Si e kanë përjetuar ata kthimin? Si e kanë përjetuar kthimin? Po patjetër. Do të them janë dy gjëra paralelisht. Është një grup i grave dhe fëmijëve që kanë reaguar më pozitivisht, vazhdojnë të hapen ndaj bashkëpunimit dhe tentativës së qeverisë për të punuar për ta deportacilat kundër narracionin e tyre, pikë së pari religjioz. Dhe është një grup tjetër i grave, sepse ke parasysh shumica e grave janë në arrest shtëpiak. Dhe lëvizja e tyre është e kufizuar. Por është një grup i grave që tregon shenja të qarta që procesi i deradikalizimit të tyre do të jetë tepër i vështirë për shtetin. Por ne i kemi bërë ftesat tona, ne do donim që t'i kishim këtu, jo për t'i sulmuar, jo për t'i vënë në akuzë. Ne duhet gjejmë zgjidhjen Blendi. Ne po shkojmë drejt zgjidhjes. Njerëzit para të vërtetës. Këta njerëz paguan. Gjetëm shqiptarët. Për aty CNN nga kampi Alhol Siri, Julka Sapi. Do doja që të bëj një mbyllje duke huazuar një shkrim ose më saktë një status në Facebook të koleges tonë Luela Miftari. Ajo shkruan ndër të tjera për fëmijët që të mos ketë më luftë. Edhe nëse nuk dëgjohesh shumë, mjafton të flasësh. Mos hesht, unë jam një zë. Ky është aty CNN. Natë mirë gjithë. Ka patur tensione në zonën e sigurisë në veri të Sirisë, patrullat e ushtrisë turke janë qelluar me gur në qytetin Kobani nga banorët, ndërsa kundërpërgjigja e forcave të Ankaras ishte e ashpër duke përdorur kryesisht armë zjarri. Denoncimi erdhi nga Observatori Sirian, një organizatë humanitare me bazë në Britaninë e Madhe. Sipas këtij grupimi, në këtë incident kanë humbur jetën 2 persona, ndërsa 7 të tjerë kanë mbetur të plagosur. Incidente të tilla janë hasur shpesh në qytetet siriane afër kufirit me Turqinë, por kjo ishte hera e parë që ushtria turke kundërpërgjigjet me armë. Ankaraja zyrtare reagoi për këto akuza duke theksuar se ushtarët patrulluan me kujdes duke mos dëmtuar jetët e civilëve, pavarësisht provokimeve të tyre.
Ndërkohë, kolegët e CNN sjellin situatën një muaj pasi Turqia nisi ofensivën në veri të Sirisë. Operacionet e mëdha luftarake rreth qytetit Tal Abyad mund të kenë përfunduar, por betejë për këtë pjesë të Sirisë është ende e gjallë. Krismat e armëve mund të kenë pushuar, por betejë për këtë pjesë të Sirisë është larg fundit. Një qetësi e gënjeshtërt mbizotëron këtu, por çdo hap mund të jetë vdekje prurës. Disa ditë më parë një ushtar turk u vra gjatë një shpërthimi. CNN bashkohet ushtrisë turke në misionin për pastrimin e minave në qytetin e Tal Abyad. Kjo zonë u pastrua më parë nga forcat turke, por ata zbuluan se këtu ka ende celula aktive. Ato rikthehen dhe vendosin eksploziv, e prandaj nevojiten inspektime të vazhdueshme. Duket se forcat turke kanë gjetur një lëndë shpërthyese. Ekipi izolon zonën para se të realizojë shpërthimin e kontrolluar të bombës. Ushtarët thonë se zbulojnë nga 10 deri në 100 pajisje shpërthyese çdo ditë. Sipas tyre, të lëna pas nga një armik i vendosur të shkatërrojë premtimin e Turqisë për krijimin e një zone të sigurt. Shkojmë drejt qytetit Pakor pasi një autobomb ka shpërthyer në një treg, e ku njerëzit ende nuk e kanë marrë veten nga një sulm i tmerrshëm me bombë 3 ditë më herët. Njerëzit po na thonë se ne i njinim viktimat. Ata ishin një farmacist i zonës, një tregtar me fëmijët e tij, e gjithashtu një grua e cila kishte dalë për të bërë blerje me fëmijët e saj. Qytetarët janë të shqetësuar se ky mund të jetë vetëm fillimi. Jemi të friksuar me gjithçka po ndodh, thot një burr, i cili tregon se një min jashtë banesës kishte vrarë djalin e tij. Ai është i friksuar dhe nuk flet dot natën. Kjo grua thot se fqinjët e saj ishin kthyer nga Turqia me idenë se do të ishin të sigurt, por dy nëna bashkë me fëmijët kishin gjetur vdekjen. A është kjo siguria që Turqia ka premtuar? Pyet ajo. Generali Hasan al-Hussein mendon se pas sulmeve qëndrojnë forcat kurde SDF, të cilat sipas tij po përpiqen t'i tregojnë njerëzve se zona nuk është e sigurt. Pretendimet nuk janë të verifikueshme dhe SDF i cilëson si të pabaza. Përgjatë 9 viteve të fundit të luftës, ky qytet i vogël kufitar ka parë gjithçka. Tani është radha e Turqisë të përpiqet të kthejë stabilitetin. E sigurt është se nuk do të jetë lehtë, veçanërisht për qytetarët, që edhe një herë duhet të mbledhin copzat e jetëve të tyre të thyera. Dalimi tek të tjera zhvillime, sot intervistohen 3 kandidatët për prokuror të përgjithshëm. Një ditë më parë, Këshilli i Lartë i Prokurorisë vendosi mënyrën se si do të përzgjidhet kreu i ri i akuzës. Sipas kryetarit Gent Ibrahimi, kriteret ku do të bazohen anëtarët për votim do të jenë shkollimi dhe performanca e tyre si prokuror. Ndërkohë do të kemi në lidhje të drejtë për drejtë kolegen Anduena Labani, e cila do të na informojë mbi atë se çka pritet të nisë nga dita e sotme për të shkuar më pas deri në datën 14 dhjetor, kur pritet kemi dhe emrin e kryeprokurorit të ri. Denisa, në orën 9:30 minuta pritet që të nisë një seancë maraton e intervistimit të 3 kandidatët për prokurorin e përgjithshëm. Vetëm pak minuta më parë në sallë është futur Arta Marku, prokurorja e përkohshme e përgjithshme, e cila do të jetë e para sipas rendit alfabetik për të dhënë intervistën në lidhje me platformën që ajo do të parashtrojë për drejtimin e organit të akuzës. Do të jetë Arta Marku e para që do të mbarojë intervistimin, më pas i dyti do të jetë Fatjona Memçaj, prokurorja e apelit për krime të rënda, dhe më pas Orsian Çela. Seanca do të zhvillohen nën monitorimin edhe të faktorit ndërkombëtar, do të jenë pikërisht 2 organizatat e huaja të cilat monitorojnë çdo intervistim dhe çdo strukturë të re të ngritur tashmë pas reformës në drejtësi, por edhe mediat, gazetarët do të jenë të pranishme në sallë. Gjithçka do të zhvillohet nën transparencë të plotë, do të jetë edhe një regjistrim video dhe audio për t'i dhënë kështu mundësi çdo kandidati për të bërë dhe më pas kontestimet e tij në lidhje me çdo paqartësi gjatë intervistimit. Po Denisa. Sigurisht që kamera do të lejohen brenda për të pasqyruar live edhe momentin e intervistimit, apo do ta raportosh më tej gjatë ditës?
Në fakt është parashikuar nga Këshilli i Lartë i Prokurorisë që do të jetë vetëm një kamera qendrore, një regji qendrore e radio televizionit publik shqiptar, pasi për shkak të ambientit të vogël nuk mund të lejojnë të gjitha kamerat e interesuara për të pasqyruar pikërisht këtë moment deciziv për drejtsinë shqiptare Denisa, kështu që do të jemi vetëm ne prezent për të pasqyruar çdo gjë që thuhet, por kamera dhe regjia qendrore do të jetë e radio televizionit publik shqiptar. Dhe detajet edhe në aty sot në vijimi përcjell Anduena Allabani. Faleminderit Anduena, punë të mbar, do të jetë një ditë e gjatë sot, ndërkohë ne shikues nderuar do të shkëputemi këtu ka publicitet, rikthehemi pas pak me të tjera zhvillime sërish nga fusha e drejtësisë, por edhe të tjera informacione. Rikthehemi sërish, vendimet e emërimit të Fiona Papajorgjit dhe Elsa Toskës të hënën në kuvent pritet të zbardhen në fletoren zyrtare dhe më pas t'i kalojnë edhe presidentit. Ky fundit nuk pritet të nxjerrë pengesa në lejimin e tyre në marrjen e detyrës, por ndryshe pritet të jetë situata me Arta Vorpsin. Presidenti Meta nuk do të bllokojë betimin dhe marrjen e detyrës së dy antarëve të reja të gjykatës kushtetuese të zgjedhura nga kuvendi. Fiona Papajorgji dhe Elsa Toska do të mund të thirren nga kreu i shtetit sapo kuvendi i përcjell vendimet e zbardhura të votimit në seancë plenare. 105 vota pro, 3 kundër. Këtë gjë e konfirmojnë për CNN burimet zyrtare nga presidenca, por nuk do të ketë të njëjtin fat Arta Vorpsi. Pas pezullimit të procesit nga Meta, ajo u shpall fituese nga Këshilli i Emërimeve në drejtësi në bazë të pikëzimit më të lartë që e rënditën të parën mes kandidatëve. Kreu i shtetit nuk ka njeh këtë procedurë të KED-s, duke cilësuar ende vakant pozicionin e zënë nga Vorpsi. Ilir Meta ka njoftuar se do të shprehet për antarin që duhet përzgjedh pas kthimit nga Parisi. A dy CNN kontaktoi kryetarin e KED-s Ardian Vorani. Çështje shihesh. Për të sqaruar kur dhe ku duhet betohet zonja Vorpsi për të marrë detyrën si antare kushtetuese, por ai preferoi të mos komentonte. Në vështirësi për ta interpretuar juridikisht janë dhe deputetët. Çfarë ndodh me marrjen e detyrës nga këta individ që u përzgjodhen? Unë besoj që kushtetuta nuk është ndërtuar me nëse dhe drejtoja një pyetjen presidentit, po besoj që presidenti i njeh detyrimet e tij përballë kushtetutës dhe jam i bindur që do t'i zbatoj një për një. Nëse presidenti refuzon ta bëjë betimin, atëherë gjykata mbetet pezull? Teknikisht po, sepse betimi duhet bërë. Por nuk besoj se presidenti i Republikës së Shqipërisë do marrë mbi vete kostum dhe të dalë kundra ndërkombëtare. Për juristin Jordan Daci, presidenti nuk mund të anashkalohet, por debati sipas tij për zonjën Vorpsi është më i thellë se kaq. Zonja Arta Vorpsi në kundërshtrimin tuaj e emëruar si antare e gjykatës kushtetuese. Është ndër të vetmet që për mendimin tim e meriton a priori të jetë. Dhe më vjen shumë keq që emërimi apo kandidimi i saj më sakt ka vajtur kështu siç ka vajtur. Në gjykimin tim, nga pikpamja procedurale, nuk mund të jetë. Në pritje të lëvizjes nga presidenti, majoranca ka shfletuar raste të ngjashme në Poloni dhe Ukrainë, për cilat është shprehur Komisioni i Venecias me opinione. Në njërin rast, betimi para presidentit është konsideruar formal, ndërsa në tjetrin, antari i përzgjedhur e ka bërë betimin para vetë gjykatës kushtetuese. Kolegji i posaçëm i apelimit do të shpallë më 21 nëntor vendimin përfundimtar ndaj një prej antarëve më të rinj të gjykatës kushtetuese, Besnik Muçi. Ish prokurori Muçi u konfirmua në shkallën e parë të vettingut, por vendimi u ankimua nga Komisioneri Publik. Në seancën e të martës, Komisioneri Publik kërkoi shkarkimin nga detyrat të gjyqtarit Muçi. Sipas komisionerëve, Muçi kishte probleme me pasurinë. Kundër këtij qëndrimi ishte vetë gjyqtari Muçi. Ai kërkoi lënien në fuqi të vendimit që e konfirmoi në detyrë, duke pretenduar se çdo pasuri e tij ishte siguruar në burime të lishme. E ngarkuara me punë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në vendin tonë, Leila Moses Onesh, ambasadori BE-s Luigi Soreka, ai britanis Duncan Norman dhe i gjermanis Peter Zingref ishin në zyrën e kryedemokratit Lulzim Basha në Selim Blu. Takimi zgjati rreth 90 minuta dhe në përfundim nuk pati deklarata. E ngarkuara me punë e SBA-s i tha A2 CNN se ky ishte një takim privat dhe nuk kishte mesazh për mediat. IKMT njoftoi për prishjen e godinave në zonën e Astirit për projektin e Unazës së Re. Sipas njoftimit për mediat, mjetet e IKMT-s kanë prishur të gjitha objektet për projektin e Unazës së Re. Në njoftim detajohet prishja e godinave që sipas IKMT-s janë gjithsej 33. Banorët kundërshtuan me molotov forcat e policisë që kishin shkuar në mbështetje të IKMT-s. Nga përplasja u plagosën 7 banorë dhe 5 efektiv policia.
Projekti i unazës së re ka nisur zbatimin në terren kur mjetet e IKMT-s shkuan për të prishur 33 ndërtesa para agimit të kësaj të marte. Në zonë ishte ende errësirë kur banorët u irrituan dhe hodhën shishe molotov drejt forcave të ndërhyrjes së shpejtë që shkuan atje për të mbështetur aksionin. Në kundërpërgjigje, policia hodhi gaz lotësjellës. Në total u plagosën 7 protestues dhe 5 efektiv policie, ndërsa banorët thanë se ndaj tyre u shtrua dhunë. Ne nuk durojmë më. Dhunë një vit të tërë, sot erdhën na vraten. Këta kriminela. Fëmijët brenda, fëmijët në restoran brenda. Na jodhe me pistoleta helmin. Fillimisht banorët dhe opozita thanë se Mahmuti Mallari kishte vdekur si pasojë përplasjes, por Spitali i Traumës publikoi foton e tij pas rikuperimit. Afro 500 efektiv policie të komisarateve, shqiponjave dhe forcave të ndërhyrjes së shpejtë ishin dislokuar në zonë për të siguruar punonjësit dhe mjetet e Inspektoratit Kombëtar të Mbrojtjes së Territorit. Sipas IKMT-s, 21 nga 33 pronarët e ndërtesave janë dëmshpërblyer, ndërsa të tjerët janë skualifikuar nga ky proces. Përfaqësuesit e opozitës në takimet që patën me banorët premtuan kompensime vlerën e tregut të secilit prej tyre, me ose pa dokumente. Qëndrim ky që u zyrtarizua nga lideri i demokratëve Lulzim Basha kur vizitoi të plagosurit në spital. Ne kemi një zotim politik me shkrim të zezë mbi të bardhë. Çdo centimetër katror i pronës së tyre do të kompensohet me vlerën e tregut, me ardhin e Partisë Demokratike në pushtet. Presidentët e Kosovës dhe Serbisë dialogojnë me ndërmjetësim të presidentit francez Emmanuel Macron në forumin e Parisit për paqen. Tha që u shpreh gatshëm për vazhdimin e dialogut, ndërsa Vučić ripërsëriti thirrjen e tij për pezullimin e taksës. Hashim Thaçi dhe Aleksandar Vučić ball për ball. Emmanuel Macron bëri bashkë dy presidentët e Kosovës dhe Serbisë në një takim, duke ndërmjetësuar bisedën mes tyre në forumin e Parisit për paqen. Pikërisht dialogu ishte temë kryesore, ndërsa synimi mbetet zgjidhja përfundimtare me marrëveshje. Në këtë takim rikonfirmova se Kosova është e gatshme të vazhdojë dialogu në kërkim të një marrëveshje për paqe, e cila duhet të sjellë njohje reciproke dhe antarësim të Kosovës në Kombet e Bashkuara, por edhe më shumë paqe e stabilitet në tërë rajonin ton. Vazhdimin e dialogut Serbia e kushtozoi sërish me heqjen e taksës 100%. Thaçi e di këtë, nuk është një çështje që po diskutohet për të gjithë e din. Ne po presim nga ata që të pezullojnë taksën dhe pastaj të bisedojmë. Sigurisht, nëse ata dëshirojnë të arrijmë një kompromis. Mëtej Vučić tha se beson që presidenti francez dëshiron të zgjidhë problemet në Evropë, ndërsa për këtë kishte premtuar se do të tregohej realist dhe i sinqert. Ndërkohë pjesë e forumit të paqes është edhe presidenti shqiptar Ilir Meta. Kreu i shtetit shprehu kënaqësinë për takimin e zhvilluar mbrëmjen e së hënës me Macron dhe e quajti bashkëpunimin me Francën si shumë të rëndësishëm për të ardhmen evropiane. Ish-sekretarja amerikane e shtetit Hillary Clinton thotë se është e turpshme që qeveria e Boris Johnson nuk po publikon raportin për ndikimin e Rusisë në politikën britanike. Çdo person që voton duhet ta shohë raportin para zgjedhjeve, deklaron Clinton për BBC. Është e turpshme dhe e pashpjegueshme që qeveria britanike nuk e ka publikuar ende raportin mbi ndërhyrjen e pretenduar të Rusisë në politikën britanike. Reagimi i fortë vjen nga ish-sekretarja amerikane e shtetit Hillary Clinton në një intervistë për BBC-n. Dëshmitar të ndryshëm kanë pohuar për Komisionin për Inteligjencën dhe Sigurinë se ndikimi i Moskës ka depërtuar deri në nivelet më të larta të politikës në Londër, por raporti zyrtar nuk do të bëhet publik deri pas zgjedhjeve të 12 dhjetorit. Më çuditshëm fakti që kjo qeveri nuk e publikon raportin për ndikimin rus. Çdo person që voton në këtë vend duhet ta shohë raportin përpara se të mbahen zgjedhjet. Clinton shtoi se Shtetet e Bashkuara kishin pasur një problem të ngjashëm në zgjedhjet e 2016-s, kur ajo mund nga kandidati republikan për presidencën Donald Trump. Raporti analizon aktivitetin rus në demokracinë e Britanisë së Madhe. Aty përfshin pretendime për spionazh, shkelje të autoritetit institucional dhe ndërhyrje në zgjedhje. Në përmbajtje të raportit janë gjithashtu prova nga shërbimet sekrete britanike lidhur me përpjekjet e Moskës për të ndikuar në referendumin për Brexit në 2016 dhe zgjedhjet e përgjithshme të 2017-s.
Ai u finalizua në muajin mars dhe ju dorëzua Downing Street në 17 tetor, por aprovimi për publikimin e tij nuk është dhënë ende dhe nuk pritet të ndodhë deri pas zgjedhjeve. Rindizet konflikti në lindjen e mesme, Izraeli vrau një lider të rëndësishëm të grupimit palestinez Gjihadi Islamik gjatë një bombardimi në rripin e Gazës. Ky zhvillim nxiti kundër përgjigjen e ashpër të Palestinës. Tel Avivi përjetoi një shit vërtet raketash, ndërsa ky përshkallëzim i ri i tensioneve rrezikon të kalojë në përplasje ushtarake. Palestina e konsideroi bombardimin e Izraelit si një akt lufte, ndërsa militantët që morën pjesë në funeralin e liderit të Gjihadit Islamik qelluan me armë në ajër duke bërë thirrje për hakmarrje. Nga rripi i Gazës u lëshuan mbi 150 raketa duke e plagosur një izraelit, ndërsa në kampin palestinez viktimat ishin 2. Situata paraqitet mjaft e rëndë në Bolivi, vendin që është zhytur në kaos dhe përleshje. Ushtria ka marrë kontrollin e vendit, ndërsa presidenti Evo Morales është arratisur në Meksik, ku i është garantuar edhe mbrojtja diplomatike. Vazhdojnë trazirat në Bolivi, vendi duket më i përçarë se kurrë më parë, ndërsa në qytete ka vetëm sulme, të shtëna dhe agresion. Ish-presidenti Evo Morales është larguar nga Bolivia dhe kërkoi strehim në Meksik, që i garantojnë mbrojtjen diplomatike. Më lëndon fakti që jam larguar nga vendi për arsye politike, por shpejt do të kthehem sërish me forcë dhe energji më të madhe. Ky nuk është vetëm fundi një cikli politik i një eksperimenti të suksesshëm që më pas u fundos për gabimet e një lideri indigjen të paaft për të parë realitetin, por shënon edhe nisjen e një periudhe të re. Ushtria ka marrë aktualisht pushtetin përballë paaftësisë së policisë për të menaxhuar kaosin e krijuar pas dorëheqjes së Morales. Generali William Kaliman ka urdhëruar ushtarët që të lënë kazermat dhe të ndërhyjnë për të shmangur gjergderdhjen dhe lutjet e dëshpërimit. Është gru shteti apo jo, kjo ka pak rëndësi, pasi vendi është zhytur në vorbullën e trazirave. La Paz dhe El Alto, dy bastionet opozitës dhe të militantëve të mas, besnik të presidentit në Arati, janë mbyllur në shtetërrethim të vet imponuar për shkak të panikut dhe frikës. Qytetarë të shumt janë mbyllur në shtëpi, ndërsa ekrani i televizionit është vetmja dritare ku informohen për përleshjet mes popullatës civile dhe ushtrisë. Vazhdojnë protestat dhe skenat e dhunës në Hong Kong. Në ditën e dytë të trazirave, autoritetet urdhëruan mbylljen e institucioneve arsimore si dhe shumë stacioneve të metrove. Sipas ekspertëve, Hong Kongu gjendet afër kolapsit total. Zemërimi i qytetarëve u rritndjeshëm për shkak të plagosjes së një protestuesi nga një efektiv policie në një distancë fare të afërt. Nga ana tjetër, edhe manifestuesit tejkaluan limitet e tyre, ndërsa i vun flakën një qytetari që po i kritikonte. Këto janë ndër ditët më dramatike që prej nisjes së protestave 5 mujore pro-demokracisë. Qytetarët kanë pushtuar rrugët dhe sheshet duke e kërkuar më shumë liri dhe pavarësi nga Kina. Gjendja alarmante në Venecia, pjesë të qytetit u përmbytë ndërsa niveli i ujit arriti vlerën më të lartë në 50 vjet, 1.87 metra. 2 persona kanë humbur jetën dhe autoritetet lokale shpallën gjendjen e katastrofës. Orë të vështira për qytetin italian të Venecias, niveli i ujit preku vlerat e 1.87 metrave, sipas qendrës së monitorimit të baticave, më i larti në 50 vjet. Vetëm në një rast që prej regjistrimit të dhënave në vitin 1923, vala e Baticës ka qenë më e lartë, 1.94 metra. Mediat italiane raportojnë për 2 persona të vdekur, ndërsa parashikohet se qyteti Lagun do të mbetet pengi situatës alarmante deri të premten. Imazhet tregojnë atraksionet popullore të Venecias të përmbytura plotësisht, ndërsa qytetarët lëvizin me vështirësi mes ujit që arrin deri tek gjuri. Niveli i lartë i ujit është një atraksion turistik, por për venecianët është një problem real. Për shembull, shtëpia jonë është në katin e parë dhe sa herë që niveli i ujit rritet, shtëpia jonë laget. Sheshi i San Marcos, një prej pjesëve më të ulta të qytetit, ishte mes më të prekurve. Bazilika e San Marcos u përmbyt për të 6-ën herë në 1200 vjet dhe 4 prej përmbytjeve kanë ndodhur brenda 20 viteve të fundit. Kryebashkiaku Luigi Brugnaro tha se do të shpallte gjendjen e katastrofës dhe paralajmëroi se përmbytjet do të linin gjurmë të përhershme. Një numër biznesesh pësuan dëme të konsiderueshme,
dhe autoritetet lokale njoftuan se do të mbyllnin për 2 ditë çerdhet dhe kopshtet në qendrën historike. Italia u godit nga rreshje të dendura shiut të martën dhe kushtet e këqija të motit pritet të vijojnë edhe gjatë ditëve në vazhdim. Gjendja e kombëtarës në projekt të ndeshjes me Andorrën është optimale, ndërsa grupi tashmë është i plotësuar. I vetmi që ka shqetësuar trajnerin e Direja në stërvitjen e fundit ka qenë sfushori Ledian Memushaj, i cili përveç se një kontraktimi muskulor, ka patur edhe një viroz gripale që nuk e la të stërvitej me grupin. Gjendja në skuadër është relativisht e mirë. Shumë nga lojtarët janë paraqitur në këtë grumbullim përpara 2 ndeshjeve të fundit ndaj Andorrës e Francës, me disa probleme të lehta, por i vetmi që për momentin duket se shqetëson është Ledian Memushaj, përveç kontraktimit muskulor me të cilin ai u paraqit në grumbullim, i shtohet tashmë edhe një viroz gripale e stinës, nuk u stërvit së bashku me grupin gjatë paraditjes, ndërkohë që 2 lojtarët të cilët dukej se shqetësonin më tepër, Thomas Trakosha kishte një lëndim në bryl, edhe Bekim Balaj u paraqit në grumbullim me një kontraktim muskulor, të 2 ata janë stërvitur normalisht me grupin, do të pritet të shihet në qoftë se Trakosha do të jetë në gjendje që të luajë ndaj Andorrës, aty ku e vetmja mungesë për trajnerin e Direjat duket se do të jetë pikërisht Ledian Memushaj. Dalemi tek moti këtë herë në vendin ton, kolegja Tanja Porja është në këto momente me ne. Tanja, stuhi dhe rreshje shiu në mesdhe, kryesisht në Italinë, pam pak më parë edhe pamje dhe situatën në Venecia. Kjo është situata meteorologjike që do të shoqëroj edhe vendin ton në orët apo edhe në ditët në vijim? Jo, Denise, në fakt, fatmirësisht territori shqiptar po kalon në përmirësim gradual të kushteve të motit. Presim, megjithatë rreshjet nuk largojnë nga Shqipëria edhe sot, por edhe gjatë ditës së nesërme do të jenë rreshje shumë më të pakta nga sasia e rreshjeve që kemi marrë gjatë ditës së dieshme, por mbetet problematike parametri erës, e cila jo vetëm që nga dita e hënë, fakt, po jo vetëm mbrëmje gjatë natës, edhe gjatë ditës së sotme deri vonë në mbrëmje kemi shpejtësi të larta të erës, kryesisht në zonat jugore dhe kanali Otrantos. Kjo e bën të pamundur për shumicën e anive dhe trageteve lundrimin drejt brigjeve italiane. Kemi shpejtësi të erës diku tek 100 dhe mbi 100 km/h kjo në det të hapur. Dallgëzimi është diku 8 deri në 10 dëball, kryesisht në jug të Adriatikut, por edhe në detin Jon. Pritet një përmirësim i situatës së erës sonte në mbrëmje. Rreshjet mbeten prezencë siç e thash sot edhe nesër, por në sasi shumë më të pakta, një përmirësim të kushteve të motit, pra përmirësim të dukshëm dhe të ndjeshëm të kushteve të motit, presim gjatë ditës premte dhe duke vijuar e shtuna dhe dera pritet të jenë kryesisht me kthjellime. Vrancëria do të jenë prezente, sigurisht do të ketë rreshje shiu, por vetëm të pakta dhe në zona të izoluara. Temperaturat kam mësuar një rënje të lehtë mëngjesin e sotëm, por mesdita sjell vetëm një rritje të lehtë të temperaturave. Nuk është se ka një ndryshim shumë të madh në fushën termike në Shqipëri, por edhe në rajonin e Ballkanit përgjithsisht. Ajo çfarë mbetet problematike është janë brigjet italiane dhe Italia në përgjithësi, e cila sot është goditur që nga dita e dieshme është goditur nga një stuhie e fuqishme ciklonare në formën e një uragani të bezdheut, ka shkaktuar moto ekstrem në pjesë më të madhe të Italisë dhe fatkeqësisht edhe gjatë ditës së nesërme presim një tjetër stuhi ciklonare të godas veriun e Italisë dhe pikërisht në gjirin e Gjenovas do të ketë një tjetër stuhi të fuqishme ciklonare duke bërë që zonat veriore të Italisë të kalojnë sërish në kushtet e motit ekstrem. Ky është informacioni deri në këtë moment, Denisa. Faleminderit, e Tanja Porja rikthehet me të tjera informacione edhe në mesditë në ekranin e A2 CNN. Ne kemi ardhur në fund të kësaj hapësire informative, ju kujtoj një zhvillimet më të rëndësishme deri në këto momente. Gra dhe fëmijë shqiptar në Alhol kërkojnë ndihmën e shtetit shqiptar për të dalë nga kampi. Grupi A2 CNN, Jul Kasapi, drejt Niftari arrin të gjejnë një grup shqiptarësh që jetojnë prej muajsh mes 10 mijëra robëve të luftës në Siri. Kryeprokurori i ri do të emërohet brenda 30 ditëve, garanton në kreu i Këshillit të Lartë të Prokurorisë Gent Ibrahimi. Nisi këtë mëngjes intervistimi i 3 kandidatëve, Arta Marku, Fatjona Memçaj dhe Olsian Çela. Në ndërhyrjen e Emmanuel Macron, 2 presidentët, Hashim Thaçi dhe Aleksandar Vučić, janë takuar së bashku në Francë. Thaçi konfirmon qëndrimin e Kosovës për vimin e dialogut. Vučić i kushtozon bisedimet me heqjen e taksës 100%. Dhe si gjithnjë ju kujtoj se për zhvillimet e ditës mund të na ndiqni në çdo kohë në faqen tonë zyrtare në internet a2cnn.com, sikurse mund të informoheni edhe në rrjetet tona sociale. Ky ishte Ditari orës 9, bashkë takohemi sërish në orën 13, shikim të këndshëm në vijim. Mirupafshim.